Kjo ngjarje do të hapet me prezantimin e Teatrit Kombëtar të Kosovës, me shfaqjen grafitet me autor Mehmet Kraja dhe regjisor Fadil Hysaj. Ndërkaq, përmbyllja do të bëhet nga Teatri Shtetëror i Stambollit, me shfaqjen Huzur, të mërkurën më 19 tetor ora 20. Për dallim nga edicionet e tjera, këtë vit Festivali Dramës Nacionale do të ketë karakter garus, respektivisht juria e përbër nga zotri Nexhat Biregjik, aktor nga Turqia, jeton Neziraj, dramaturg nga Kosova, dhe Muzafer Etemi, aktor nga Maqedonia, do të ndajnë 5 shmime, për tekstin më të mirë, shfaqen më të mirë, regjisorin më të mirë, aktori dhe aktoria më e mirë. Artëdashësit skenik do të kenë kënaqësinë që brenda 6 netëve të ndjekin nga afër performancat e 6 trupave teatrore nga mbar rajoni, siç janë Teatri Kombëtar i Kosovës, me shfaqjen Grafitet, Forever Production në bashkëpunim me Schlachthaus Theater Bern, me shfaqjen Kosovo for Dummies, Teatri Shqiptar i Shkupit me shfaqjen Të gjithë bijtë e mi, Teatri Popullor Vojdan Çernodrinski nga Prilepi, me shfaqjen Figura e Venis Historia, e Bashart dhe Teatri Kombëtar Eksperimental nga Tirana, me shfaqjen Made in Albania, dhe Teatri Shtetëror i Stambollit, me shfaqjen Qetësi Shpirtërore.